Për protestën e datës 28 maj nga Agjencia e Mbrojtjes së Konsumatorit, në ndikimin e urdhrave të palishëm të kryetarit bashkisë Veliaj, është prerë një gjop ndaj Aleancës për Mbrojtjen e Teatrit, dhe kjo gjop është faturuar ndaj meje avokates Adriana Kalaja të Aleancës në niptin tim personal si avokate dhe eksperte kontabël. Ky kallëzim nuk ka të bëjë në fakt me këtë, por pas denoncimit që Aleanca për Mbrojtjen e Teatrit dhe Partia Demokratike i bën këtij të rasti flagrant, në adresën tonë kanë ardhur mesazhe pafund, të cilët kanë denoncuar në mënyrë vijuese se si operohej dikur në drejtorinë e taksave vendore, ku Arli Naska ka qenë drejtor, dhe se si në prag të zgjedhjeve të 14 maj, drejtori Arlin Naska në bashkëpunim me zyrtarë të tjerë kanë fshirë detyrime shumë të mëdha nga sistemi i detyrimeve dhe i gjobave. I është bërë presion kompanive shumë të mëdha, duke i thënë që do të fshihen gjithë detyrimet dhe gjobat nëse ata dhe punonjësit e tyre votojnë për Eron Veliajn, dhe shumë vepra të tilla penale të cilat lidhen me korrupsionin në lidhje me blerjen e votës gjatë një fushate elektorale.